Fshati Zvërnes po shkon tashmë drejt shpopullimit, pasi shumica e banorëve në fshat janë larguar në emigrim, shumë në Greqi dhe disa të tjerë në Angli, Gjermani apo Itali. Banorët thonë se në fshat nuk kanë më rini, teksa aty mbizotron mosha e tretë me personi me moshën më të re, 55 vjeç. Banorët tregojnë se arsye pse i detyrojnë të largohen janë ekonomia e dobët familjare që vinë si rjedhoje mungesës së vendeve të punës, por gjithashtu edhe një sër problematikash që vuan fshatin ndër vite. Fëmijët e tyre, nipri dhe mbesa sipas banorëve, kanë gjetur një jetë më të mirë në vendin e huaj, teksa nuk mendojnë as pak të rikthehen atje dhe të krijojnë të ardhmen e tyre këtu. Sipas banorëve, në fshat rikthehet vetëm mosha e tretë, e cila në moshë pensioni kthehet për të kaluar vitet e pleqërisë në vendlindje. E ka pak lëvizje. Pak. Kush jeton në fshat? Po themi momentalisht. Vetëm ne kemi kështu çifte pleqësh. Vetëm moshë të tretë? Po, moshë të tretë. Ka rini? Jo, ba. Shkolla ka birë fiku brënda, në koridorin e shkollës. Ska fëmi, ska rini, ska... Vetëm ne vëjemi. Dalohet se shumë qetësi... Po. Ja këta kam ja dy kaldamajtjo, se punoni biri këtu. Me se jetoni? Me pensionet. Me pensionet? Me pensionet. Ku janë larguar këta njerës të të rinjë? Kanë tjerë, kanë 30 vjetë, kanë ja dhe ne unë 3 vjetë kam gjemë këthyrë. Më shumë në Angli, Greqi, Gjermani. Po arsyet pëse largohen cilat janë? Po, ne i e dini shumë mirë që rogat janë të vogla, dëgjojmë televizorë që kërkojnë të punësojë, po janë rogat të vogla. Fëmijët unë kam 2 qupa, unë kam 4 fëmijë. Po, 4. Kam 2 djemë dhe 2 qupa. Dy qëpat i kam në Suedi, në kryekitetin e Suedis, në Stockholm kjojtë. Kurse djemë të kam, një e kam në Megara, tjetër e kam në Athinë. A mendojnë këta fëmi të këthejë në Shqipëri? Sot unë dhigjovë atë lajmë me të përzvërnecën, nuk kështë e folion në njerë, sa dhe televizori. Që për Sazanin që ka blerë aji djallë i traumë, që ka i dhëndri. E tregoj edhe atë projektin e Sazanit. Për Zvërneci tha, do bëjmë një hotel të madhë, përse ku du të bëjmë këtu? Po fëmijët e tua, duan të kthehen? Duan të kthehen. Duan? Duan. Qësë duan? Po pëse nuk kthehen? Pëse nuk vinë? Po ku do vinë? Nuk rojë, unë jam pensionist. Edhe nuk ashtu do, unë jam e gjithë gruan këtu edhe... Kush po jeton në fshatë? Në fshat po jetojnë 50 familje, janë 50 pensioniste janë. 50 pensioniste? Janë 50. Më tepë se 50 nuk ka. Vetëm me pension jetojnë? Vetëm me pension. Po këta të rinjë, ku janë larguar, ku ka nikur? Në të gjithë, më shumë ka, kishte Greqia, po ka Anglia, tani ka dhe vëndet të tjera. Po pse ka nikur? Po pse ka ekonomia, nuk. Nuk mjaftur ekonomia. Po ka, moshe tret ka këtu. Moshe tret, e janë dhe ca familje që janë, dhe me thënë që jemi të rinjë, po shumica e është migracion. Kush është mosha më e re që është? Mosha më e re? Ja, unë jam mosha më e re. Unë jam 55 vjeqë. Buri 6 vjetë, unë 55. Jemi 2-3, qa mosh... Po, ka dhe një familje, a i quni që është atje, a ishë më i ri. Ska i kura, a ishë këtu. Këtu. Po, ku kanë shkuar? Migracion, së gjithë Shqipëria. Kryesisht ku? Greqi. Me Greqi? Greqi, kryesisht. Ka dhe në Angli, ka. Ka një kur dhe Angli, Gjermani, po, ka. Amerikë. Po pse? Pse janë largua? Po pse largua? Po ku të punojnë këtu? Ku? Tokat që... Toka kemi dhe qeftikata s'kemi? Me qa? Nuk në lënë të bësh një punë, të ndërtosh, të bësh një tullë. Qa të bësh këtu? Pusht të ljaj. A mendojnë të kthejnë këta që ka një kur? Po duon të kthejnë. Po duon të kthejnë, po të pak të në toka kemi, në ka dhënë ligji, po toka s'kemi. Po ju vetë, me se jetoni. Se jetoni? Me se mereni, me se kaloni konë, letemi. Që kalem, ja, kemi ca uli. Punojmë uli, mbjellim patate, mbjellim kjep. Ado, punë fshati. Djalli më është në Angli. Po. Që të them unë? Sa fëmike? Tre. Tre. Po dy tjerët? Një është në Greqi, në vajza, po? E një tjetër e kam të sëmur, e kam të më fshatë. Të vetën,
pjesa më e madhe e fëmijëve të larguar. Të larguar. Mendojnë të kthehen? Jo, po. Asnjë. Asnjë. Pse? Si pse? Me çfarë ushqehen këtu? Pastaj mësuan me kushtet të mira ende. Këto kushte s'janë këtu apo jo? Këtu s'ka kushte. Fshati Zvërnec, për shkak të pozicionit gjeografik, por edhe bukurive turistike, është përfshirë në planin zhvillimor të 100 fshatrave turistik. Pavarësisht përfshirjes në këtë program, në fshat, vitet e fundit, investimet kanë qenë pikatore, duke mos ndikuar as pak në ndaljen e fenomenit të largimit të popullsisë.